Horoscopi ditor e diel, 19 shtator 2021. Dashi. Dashuria për çifte do të kthehet në fiksim. Kujdes sepse ndonjëherë kjo edhe të dëmton. Beqarët do të jenë me fat. Kanë të gjitha kushtet për të takuar personin e duhur dhe për ta bërë atë për vete. Do të jeni shumë të shqetësuar për çështjet financiare. Nëse bashkëpunoni me dikë, bëni kujdes sepse ai po u ahet dhe po merr më shumë fitime se ju. Mos i besoni fjalëve të tij të bukura. Demi. Do të keni konflikte me partnerin dhe gjërat nuk do të shkojnë ashtu siç duhet në dashuri. Tregohuni pak më të duruar dhe ruani vetë kontrollin. Tensioni do të jetë vetëse kalimtar. Beqarët do të kenë shumë dëshirë për të takuar dashurinë dhe me pak mundim do e gjejnë atë. Yjet do t'ju ndihmojnë të përmirësoni situatën financiare dhe do të jeni më të kujdesshëm me paratë që do të shpenzoni. Binjakët. Pritet të vijë një ditë shumë premtuese për çiftet. Fati do t'ju ndihmojë dhe mjedisi do të jetë mjaft harmonik. Përfitoni sa më shumë. Nëse zemra juaj është ende e lirë, sot do të keni mundësi të takoni dashurinë. Në planin financiar nuk do të keni shumë fat, por as surpriza të këqija. Mundohuni të menaxhoni mirë buxhetin tuaj dhe mos bëni shpenzime maramense. Gaforia. Për çiftet nuk do të ketë probleme në dashuri. Joshani më shumë partnerin dhe mundohuni që në mbrëmje të krijoni një ambient sa më romantik. Ai do të ndjehet shumë mirë. Beqarët do të tërhiqen shumë nga dikush i shenjës së peshqve, të cilët kanë kohë që e njohin. Në planin financiar do të keni fat, por kjo nuk do të thotë që të gjitha problemet që keni patur do të mund të rregullohen sot. Luani. Çiftet do të kenë një ditë me shumë tension, por edhe me shumë pasion. Si fillim do të keni mosmarrveshje dhe inate me njëri tjetrin, por nga fundi ditës çdo gjë do të rregullohet dhe ju do të pajtoheni. Për beqarët pritet një ditë e veçantë dhe me emocione të forta. Mos e lini pa e shfrytzuar. Me buxhetin do të keni probleme. Bëni edhe shpenzime, por gjithmonë duke parë portofolin. Virgjëresha. Pas një periudhe të vështirë në dashuri, më në fund do të gjendeni përpara një ndryshimi pozitiv dhe fitimprurës. Do të ndiheni të lirë dhe të lumtur. Përfitoni sa më shumë sot. Beqarët do të përjetojnë emocione të forta sepse dashuria do të trokas në zemrat e tyre. Sot duhet të punoni më shumë nëse doni të realizoni objektivat profesionale. Peshorja. Sot duhet të shpenzoni më shumë kohë për dashurinë. Përfitoni nga kjo ditë e bukur për të organizuar një darkë romantike me partnerin tuaj. Beqarët do të kenë takime sharmante dhe do të argëtohen mjaft me personat që do të takojnë. Planetët do t'ju ndihmojnë të rregulloni situatën tuaj financiare. Disa para do t'ju vinë si me porosi. Kujdes, mos merrni shumë rreziqe mbi shpatulla. Akrepi. Do të mendoni se keni gjetur personin ideal me të cilin të ndani jetën. Por kujdes, mos u nxitoni sepse ai që keni në krah nuk është ashtu si duket. Mund edhe të zhgënjeheni. Të njëjtën gjë duhet të bëjnë edhe beqarët. Bëjeni sy të katër kur të takoni dikë. Mos i besoni lojrave të fatit sepse do të humbisni. Financat nuk do të jenë as pak të mira, kështu që tregohuni më të matur. Shigjetari. Nëse jeni në çift, duhet të tregoheni më të matur me partnerin. Jeta juaj duket se do të marrë një kthesë tjetër. Reflektoni dhe shprehini sa më qartë dëshirat tuaja. Beqarët do të takojnë një person të veçantë nëpërmjet një miku të tyre. Situata juaj financiare në përgjithësi nuk do të ketë probleme të mëdha. Mos shpenzoni shumë për të mos patur surpriza të këqija më vonë. Britsjapi. Beqarët do të kenë një mundësi shumë të mirë sot dhe nuk duhet ta lënë të ikë nga duart. Miq do t'ju mërzisin pak sot. Mundohuni të ruani vetë kontrollin. Për çiftet nuk ka asgjë të re. Gjithçka do të shkojë si normalisht. Puna do të shkojë mirë. Do të jeni të ngarkuar, por ju mund t'ja dilni mban. Edhe financa do të jenë të qëndrueshme dhe mund të bëni edhe ndonjë investim. Ujori.
Mjedisi për çiftet sot do të jetë i mrekullueshëm dhe plot elektricitet. Do të kaloni një tjetër ditë fantastike. Beqarët do të takojnë personin e ëndrave të tyre. A nuk është kjo ajo që keni pritur prej kohësh? Në punë jeni mosbesues me të gjithë dhe kjo ju mërzit gjithmonë. Mos ju kushtoni kaq shumë rëndësi të tjerëve, por mundohuni vetëm të arrini qëllimet që i keni vënë vetes tuaj. Peshqit. Planetët do t'ju ndihmojnë sot të dashuroheni sa më shumë dhe të jeni të lumtur pranë atij që dëshironi. Edhe për beqarët do të jetë një ditë shumë e mirë për dashurinë. Vetë se bëni kujdes, qëndroni me këmbë në tokë dhe lërini gjërat të rrjedhin vetë. Në punë duhet të tregoni se çfarë jeni të aftë të bëni. Do të keni shumë sukses dhe do të merrni përgëzime nga shefa tuaj.